Organizata NDI kam bajtur një aktivitet në javën e gruas, ku nikoqiri këti takimi ishte Komuna e Ferizajt në krye me kryetarin Agim Aliu. Në këtë panel diskutimi u fol për barazinë në qeverisje, pozitën e rolin e gruas në shoqëri dhe në politikë. Fillimisht, kryetari Komunës Agim Aliu vlersoi për zgjedhjen e organizatës për ta mbajtur këtë aktivitet në Ferizaj, më pas ka vlersuar rolin e gruas duke theksuar po ashtu se Komuna e Ferizajt është kampione në regjistrim të pronës në emër të gruas. Është veçantë edhe për faktin se jemi në qytetin e Ferizajt, kryeqendër së zhvillimit ekonomik, ku me mira biznese aktive e që një pjesë e konsiderueshme për tyre kanë pronësinë e udhëheqën nga gratë. Kjo e bën të veçantë, krenare mbi të gjitha dalluese ndër qendra tjera Ferizajt. Zonja dhe zotrinë, edhe në pikpamjet politikës, vendimarrjes publike, administratës e qeverisjes lokale, Ferizaj ka shembuj të jashtëzakonshëm për të treguar. Fjala vjen në njën nga segmentet më të rëndësishme, atë të pronës dhe të pasurisë, ndryshim nga përcaktimi tradicional që hasim në shoqërinë tonë, Ferizaj është komuna kampione sa i përket regjistrimit të pronës në emër të dy bashkëshortëve. Ky fakt lehtësueshëm për emancipimin e shoqërisë ferizarese, për vlerat që shoqërojnë familjet tona, që në mes të dy gjinive të ndahen prona e pasuria. Po kështu në fushën e arsimit, shëndetësisë, administratës, kemi bërë hapa domethënës, janë bi 300 zonja që në qeverisjen tonë kanë marrë rol udhëheqës, duke qenë në krye të institucioneve arsimore, shëndetësore, e duke drejtuar departamentet të rëndësishme në kodrë të administratës komunale që ne udhëheqim. Për gruan dhe rolin e saj ka folur edhe Visar Ymiri, teksa tregon se gruaja edhe në politikë në Kosovë ka dëshmuar zotësin. Për Kosovë e konsideru që gruaja nuk është në politikë. E ka shumë vende tjera në përbot, ku edhe sot konsideru që gruaja nuk është asë për politikë e asë për jetë publikë. Vesh për shpejt. Pra po e shene që është kjo mos, ka arrit me ndryshu edhe opinionin publik. Dhe vërtet, në vend se me u pa si pengimi demokracisë, kjo në fakt e ka shtu demokracinë. Sepse ka arrit pjesëmarrjen në gjithë përfshirë. Në një shoqëri e cila është më gjithë përfshirëse, pra që i përfshin të gjithë anëtarët e vet, është më demokratike sa një shoqëri e cila përjashton një pjesë të shoqërisë. Në këtë rast, grua. Pra, na e dëgjuam edhe kryetarin, tha 100% të fundit është nda për bizneset e grave. Tash edhe kjo është mas e pabarabarta, apo pse s'më vonë burrë, do të bëjmë biznes. Mi po kjo mas e pabarabarta, çka ka rezultuar? Ka rezultuar pas taj që në Ferizaj me pasë shumë ma shumë pranë në regratë, të bizneset. Dhe, si që tha dhe kryetari, ka arrit që me zhvillu ekonominë e Ferizaj. Është mas afirmative. Është mas afirmative. Po edhe ka prodhu rezultate shumë më të mira. Do me thonë, natyrisht. Dhe, për shembull tash nga pozicioni i burrave, të cilët janë skeptik nga një herë. E mos u kesh kështu, po them se këto burra të njëjtë. Pra, me që jam burrë, më fol pak më lehtë për burrë. Jena skeptik. E shohim këto se një farë mbase e tepruar, mbase e parakoshme, pse duhet kështu. Jep ju parë edhe burrave që çelin biznes, burrat, ekonomia zhvillohet edhe ashtu, po ja që rezultatet për shembull po tregojnë që në fakt kur po përfshihet edhe kjo pjesa tjetër derivon e përjashtuar e shoqërisë, efektet ekonomike po janë më të mos sa që kishin me qenë me pakto mos. Në këtë aktivitet, përveç komunës së Ferizajt, pati të ftuar edhe nga komunat e tjera regionale.